Fortifikimet për gjatë ditores po gradet lin janë pastruar sërish dhe janë siguruar me qelës. Televizionin sot shtat her pas here ka ngritur shqetësimin se këto fortifikime përdoren si grumbullim beturinash apo tualete nga komuniteti. Institucioni përkatës pranë bashkisë për gradet ka marrë masa për pastrimin e tyre dhe mbylljen, por përsëri ato janë dëmtuar nga komunitetin dhe janë përdorur nga ta. Përgjatë tyre ndodhet edhe plazhi Fortesave i cili frekuentohet nga disa banor dhe mosmirëmbajtja e tyre sjell erë të keqe për ata që frekuentojnë plazhin për dëshëtitoren. Banorët tashmë duhet të mbrojnë mjedisin, por edhe të kujdesen për të.